pjesë nga raporti që ne kemi paraqitur për votim sot dhe për diskutim tashmë u përmendën të gjitha këto çështje, pra janë ato që kanë dalë nga koha sa jemi marrë si komision për si grup punus me monitorimin e zbatimit ligjit për eficiencën e energjisë. Natyrisht të gjitha këto probleme apo mangësi themashtu në zbatimin e këtij ligji janë të rëndësishme, po veçanërisht janë paraqitur gjatë të gjitha diskutimeve dhe vizitave që kemi pasur, janë paraqitur dy si më të rëndësishmet dhe kjo ka qenë, më thonë, në një mënyrë një mungesë e definimit qartë kompetencave në mes pushtetit qendror dhe atij lokal për sa i përket zbatimit të pjesëve caktuara të ligjit apo të eficiencës së energjisë. Në anën tjetër çështja e fondeve, pra çështja e buxhetit për të realizuar një plan përmes cilit do të sigurohet një përdorim më eficient i energjisë në sektorin e energjisë për atë ekonomik në Kosovë. Natyrisht çështja e eficiencës së energjisë është një çështje shumë e rëndësishme dhe kjo po bëhet për çdo ditë më e rëndësishme për shkak të dimensionit që ajo e ka, që nuk është vetëm dimensioni ekonomik, por është edhe dimensioni shoqëror, por pastaj edhe dimensioni mjetësor, të gjitha ato që ndërthurohen në këtë logjikën e përdorimit më eficient të energjisë, gjë që edhe për Kosovën është shumë e rëndësishme për të gjitha ato arsye dhe duke marrë parasysh faktin se në çfarë situatë energjetike gjendet sot Kosova dhe cila do të ishte kjo situatë në të ardhmen sipas planit të qeverisë, por edhe sipas asaj që do duhet të ndodhte në sektorin e energjisë në Kosovë në mënyrë që jo vetëm të investojmë në prodhimin, në rritjen e prodhimit të energjisë, por të investojmë edhe në një përdorim më të kujdesshëm të energjisë në mënyrë që të kemi përdorim më të matur të resurseve tona dhe kapaciteteve energjetike që i kemi dhe që do të ndërtojmë. Edhe kur është miratuar ligji për eficiencën e energjisë, grupi jon parlamentar ka ngritur çështjen e një fondi të veçantë, i cili do të ishte fond stimulues për masat e eficiencës së energjisë që do t'u jepej qytetarëve, qoftë në sektorin privat, po gjithashtu edhe në sektorin publik, në mënyrë që të gjitha ato masa të mbrojtjes apo të rritjes së përdorimit më efikas të energjisë që do të zbatoheshin nëpër objektet që ndërtohen në Kosovë dhe do ta përmirësonin dukshëm këtë gjendje. Dhe gjatë monitorimit, siç e përmenda dhe siç e përmenda edhe nga dy deputetët paraforës që kanë qenë pjesë të grupit punëtor, nga zoti Zharku dhe nga zonja Beriça, një prej çështjeve kryesore që është paraqitur si problem thamashtu në këtë fushë ka qenë mungesa e fondeve. Thjesht në një anë nuk kemi fond të veçantë që do të merrej me stimulimin e përdorimit më eficient të energjisë, ndërkohë që në anën tjetër edhe kur ndahet në buxhet nuk kemi ndarje të mjaftueshme madje as të sigurt të fondeve për Agjencinë Kosovare për eficiencën e energjisë e as për rritjen e masave stimuluese. Kemi vërejtur që të gjitha shumica, mos them të gjitha projekteve që kanë të bëjnë me eficiencën e energjisë janë zbatuar dhe po zbatohen në Kosovë në pjesën ndërmuese, janë të financuara nga institucionet e huaja, pra nga qoftë nga Komisioni Evropian, qoftë nga institucionet financiare për zhvillim të jashtëm të vendeve të ndryshme të Evropës, ndërkohë që një pjesë goxha e vogël, kisha më thënë, është financuar drejt për së drejti nga qeveria Kosovës dhe rrjedhimisht njëri prej rekomandimeve i thotë ose efton qeverinë që të arrisë interesimin dhe të arrisë investimin në këtë fushë, për shkak se këto pastaj do të sjellin dobi të shumta për Kosovën, për qytetarët e Kosovës edhe ekonominë e Kosovës në përgjithësi. Pra një fond i veçantë ne konsiderojmë si grup parlamentar do të duhej të ishte i domosdoshëm për këtë fushë, për shkak se është dëshmuar edhe për vende tjera, veçanërisht në vendet e Evropës, siç është për shembull Gjermania dhe vende tjera, që fondi stimulues ka qenë arsyeja kryesore pse është rritur interesimi për eficiencën e energjisë në sektorin privat, qoftë në shtëpi po ashtu edhe në objekte afariste, dhe kjo mendojmë se do duhet të ndodhte edhe në Kosovë në mënyrë që të kemi një sukses më të madh në këtë sektor. Dhe përfund është edhe çështja e përfshirjes së sektorit privat, që është domosdoshme të përfshihet me ligj pavarësisht rrethanave në të cilat jetojmë. Ne mendojmë që për ta pasur një zbatim sa më të mirëfill dhe gjithë përfshirës të logjikës së eficiencës së energjisë, duhet domosdoshmërisht mos e parashtrojmë asnjë sektor nga obligimet ligjore që dalin për këtë sektor, dhe në këtë drejtim përfshirja në ligj me ndryshimin dhe plotësimin e ligjit të sektorit privat është domosdoshme. Dhe çështja e tretë është pikërisht kjo ndarja e kompetencave dhe definimi i qartë
e asaj se çka do të duhet bëj komuna dhe si do të duhet ta bëj kuvendi komunale, domethënë ti përmbushin përgjegjësitë që i kanë kashik kësaj, kashik këtij sektori, për shkak se në ligj thuhet shumë gjatë, në ligjin aktual, që është përgjegjësi e komunave që përveç se ta kenë zyrën komunale për eficiencë energjie, po ashtu të hartojnë planet komunale për eficiencë energjie. Dhe në këtë drejtim, me sa kemi vërejtur ne gjatë monitorimit, asnjëra prej komunave në Kosovë nuk ka as zyre, as plan të tillë, dhe në diskutime që kemi pasur me agjencinë për eficiencën e energjisë, na është thënë që për shkak të mungesës së fondeve, ata po mendojnë që fillimisht fillojnë me një ndryshim të parimeve ligjore për sa i përket kësaj çështje, dhe të fillojnë me zyrave anale në vend të zyrave komunale, gjë që është në shpërputhje pastaj me ligjin. Pra, në ndryshim plotësimin e ligjit për eficiencën e energjisë duhet të vendoset nëse zyrat komunale janë të pamundshme për shkak mungesës fondeve, atëherë që të vendoset me ligj që të ketë zyra rajonale, dhe në këtë drejtim që të filloj puna në zbatimin, përpilimin dhe zbatimin e planeve komunale për eficiencën e energjisë. Për kundër gjitha këtyre që i thash, natyrisht lëvizja vendosje do t'i përkrah këto rekomandime, dhe ftojmë qeverinë, falni, ose ministrinë përmes të qeverisë që sa më shpejt filloj procesin e ndryshim plotësimit ligjit, për shkak se nga ky ligj pastaj do të mvarret edhe rishkrimi apo rihartimi i planit nivel Kosovës për eficiencën e energjisë, dhe nga kjo pastaj do të varet natyrisht edhe vendime të tjera që do të merren në sektorin e energjisë. Faleminderit.